Dhe duhet të ftojmë pa humbur kohë sigurisht zotin Hasan Stava, drejtori i ankesave të konsumatorëve, gjithashtu edhe Akil Krajën që po shihni në këtë moment në ekran. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dyve, mirë se na erdhët. Përshëndetje të dyve. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirësi që u kemi. Në fakt do ta fillojmë me një pyetje për zotin Akil. Në fakt ajo që na intereson ne si qytetar është rritja e, le të themi, barrës financiare në xhepat tan me zbatimin e këtij plani. Është një plan me 5 miliard euro që të shkoj shumë sa nuk na rroka sëmundja dhe nuk e artikulojmë do deri vitin 2040, pra ke diku ke 200 milionë në vit. Sa do shtohet zoti Akil fatura e shpenzimeve tonë? Ka një përllogaritje afërsisht apo do të na vi kështu befas letra në nder me shifrat me zero nga mbrapa? Të bësh një analist ti me gjëra që janë për herë të parë, vlera kaq të larta, mirë që të nisësh nga një precedent. Dhe precedenti është rritja e tarifës në kryeqytetin e vendit në Tiranë vitin 2017. Aso kohë, nisma e rritjes çmimit të ujit ishte, le ta quajmë, unilaterale, pra nuk ishte për të gjitha bashkitë siç po përfitet aktualisht, por ishte vetëm për Tiranën. Dhe aso kohë autoriteti i konkurrencës, vetë shteti, pra një entitet i pavarur i shtetit që mbikëqyr mënyrën si tregu operon, tha që rritja e çmimit aso kohë me rreth 40%, pra rritja konsiderueshme për familjarët e Tiranës, ishte pa një business plan, e parësuetuar, pa marrur në konsideratë linjat alternative nëpërmjet kredive, përmirësimit të investimeve, apo nëpërmjet përmirësimit të mbledhjes faturimit. 1 litër sot aktualisht vetëm 1 litër në 3 faturohet, paguhet, 2 në 3 humbin, realisht pra kemi probleme shumë edhe me menaxhimin e sistemit, para se të flasim për rritjen e çmimit. Kështu që aso kohë pra autoriteti i konkurrencës në 2017 doli me këtë analizë duke thënë që Bashkia e Tiranës, një bashki performante me 10.000 punonjës nëse fusim aty dhe stafin e UKT-s, nuk ishte dot në gjendje të vinte me një business plan. Dhe bëri një rritje pak a shumë kuturu. Që do të thojmë, në qovë se ne tani nisemi nga këtë precedent dhe zbatojmë tani mbi këtë nevoj, mbi këtë 5 miliard që të provogaritur, me keqardhje, pavarësisht të ekspertizës që mund këtë enti, është ekspertizë tashmë e konsoliduar ndër vite, druaj shumë që kjo është një rritje e cila është ende superfajsore, shumë makro, e pa detajuar me kalendare apo dhe me investime strategjike, ku cilat janë ato burime, cilat janë ato qytete, cilat janë ato territori që kanë realisht nevoj për rritje. Dhe ky koncept i tarifikimit unik, që them të drejtën më duket pak abuziv, në sensin që nuk mund tarifohet njësoj një qytet i cili mund ta ketë dhe ujë, një bashki, flasim për decentralizim, pra për një pushtet vendor, sa më pranë taksa pagues, sa më pranë familjes, pra nuk mund të paguaj njësoj një qytet i cili për shkak mund ta ketë burimin shumë pranë, nuk e di, mund të marrim qytete që mund të jenë dhe malore, shumë dhe kruja që ka burim shumë afër, apo një qytet që mund të jetë si Durrës, që ka ndër vite problematike, por tarifa normal do të jetë më ndryshe. Kështu që realisht qytetit ujin. Absolutisht, domethënë nuk mund të unifikojmë kaq thjesht, kështu që për ta përmbyllur këtë koment hyrës, unë druaj shumë që kjo lajmë, mbi këtë rritje potenciale që mund të shkojë deri në 15.000 lek për familje anë mbanë vendit, vjen si një paraprirëse e reformës së sistemit të ujësisë kanalizimeve për qytet dhe ka muaj që përflitet për një sistem të unifikuar me një agjenci ose kombëtare, ose kombëtare, ose 3-4 agjenci, le ta quajmë rajonale. Kemi 3 ditë që flasim për decentralizim dhe çdo gjë. Shumë rëndësishme, që ta mbyll, kjo paraprin një problematik shumë që është përmendur në 2017, privatizimi. Zdo të arrojmë të fjallë. Kjo pra është kleçka, privatizimin, nëse thua 3 herë, në gjallë me PPP, zoti Kraja, nërko, zoti Stafa, e kemi diskutuar bashkë çështjen e unifikimit faturës, e cila çuditërisht nuk unifikoi në të mirë, pra në lëvërdinë e qytetarëve, por në të keq, në dëm të qytetarëve, dhe kemi njerëz me asistencë sociale që sot paguajnë 250-350 lekë të rinj dhe pas pak kohësh ndoshta do të arrin të paguajnë edhe 2000 lekë të rinj, që do të thotë një rritje gati 10 fish, shumë e frikshme për xhepat atyre ekonomive aq të drobitura. Ky hap i ri, ndërkohë që askush duket se nuk po e ndjen, nuk po reagon. A është vjedhja e radhës, a është ndoshta përpjekja e sinqert për të garantuar ujë 24 orë, zoti Stafa? Po, përshëndetje, ne urim që të një përpjekje sinqert. Do të dimë se si të vogël me audio në me zotin Stafa. Zbutur të problemi, nuk është përpjekjeshëm.
sepse sot nga 61 bashki ose 61 qytete kryesore, me ndarjen e territoriale, vetëm rreth 49 bashki ende kanë probleme të akumuluara për 30 vitesh. Një sistem totalisht avullizuar, një problem shpërdarje shumë problematik, qytësia e lepër të dëshuar, aq më tepër dhe mungesa e ujitshëm nga ta zona kryesisht zonë Verdi Dole, ujit është me shumicë dhe me çesmën e konsumatorëve ende ka shumë probleme dhe mungesa. Edhe sot, ndërsa të shohim thjesht çmimet aktuale të shitjes së ujit te konsumatori, problemi është i madh. Ende ka faturima, forse ende ka probleme që nuk ka ujë 2-3 muaj në çeshma dhe çdo muaj shkon fatura tek deri konsumatorit. Pra është një problem antik shumë e madh e krijuar ndër këto vite. Nëse do nisim thjesht unë jam rezident në Kruj, do të nisim nga viti 2000 deri vitin 2021, këtu janë harxuar miliona euro nga KTV-ja gjermane. Dhe ende sot, megjithëse me të gjithë rregullime alternative, tre ujësjellca, ujësjellësi i tashmë pas muaj ka që është inauguruar, ujë në qytet ka, ujë në çeshmat e konsumatorëve nuk ka. Dhe kjo tregon jo për diçka nga reale, po për një keq menaxhim të ujit të pishëm. Të nisim tek pjesa tjetër, pastaj rreth 706.000 pensionistë, invalidë, familje në nevojë, me asistencë, mendime ekonomike, etj., që nuk është bërë një kategori i caktuar, ende fjalë kjo lepër të dyshuar dhe për të krijuar atë ide se do të spekulohet për shëmbimin në ujit. Endi rregullatori i ujit parë praktikisht do të me 61 bashki në këshillat bashkiake dhe endet e tjera alternative duhet të kishte bërë praktikisht pa një studim një vjeçar për të parë situatën konkrete, për të parë ato defekte që janë krijuar, për të analizuar ato manipulime, abuzime që janë bërë dhe aq më tepër pastaj të bili përpara qytetarëve, përpara konsumatorëve me një draft real ku t'i shpjegoj konsumatorit, ka është fuqia e qesjellit në sjellë, ka që është fuqia është përdarë se këto e problemet, këto e në defekte, të një një financiare të tjere, të tjere, të tjere. Ma leoni një pytje për të dy ju, por duke filluar me ju përshka këtë të eksperiencë suaj të gjatë. Aktualisht, në këto moment që po flasim, nëse bëmi një përmbledhje të 30 viteve, miliarda të eurove dhe dolarve të hedhur në sistemin e ujësjellës kanalizime dhe në sistemin e transportit, shpërndarjes dhe elektricitetit mund të përllogaritet ndoshta në më shumë se 5 miliardë euro. Si ka mundësi që për herë të parë nuk ka një audit që janë këto kompani tani më edhe të vetë financuara prej kohësh? Si ka mundësi nuk ndodh një kontroll, por këto vetëm kërkojnë lek, vetëm kërkohet lek, vetëm kërkohet rëndohet xhepi i qytetarëve? Sidomos ju më pas zoti Kraja. Po diçka është diçka e vërtetë, ne kemi kërkuar vazhdimisht entitetin rregullator, ndihmëtar rregullator të ujit pishëm, që të dalë çdo vit të jap një raport gjetor, me cilin të bëjë një analizë të them financiare, organizative, menaxhuese. Dhe deri më sot nuk kemi një raport kombëtar të tillë. Dhe kjo tregon se kjo është lënë diçka me shkak për të abuzuar një pjesë qurë, sepse kjo një pjesë janë pjesësh për një vazhduar, një pjesë me bord, një pjesë varet tek pjesërisht e bashkisë, bashkëruar një anomali e tillë sa asnjë qytetar tash vetë po shmatron që nuk dihet se si të veprojnë dhe si tregojnë. Dhe kjo është më tepër pastaj kuptohet kur krijohet gjithë ky problem dhe kur nuk ka një transparencë të tillë, kur vjen një fund, vjen një moment kritik, atëherë fjalë i adresohet përsëri xhepit të shmatorit për të krijuar forma të spekulative, për të kryer format ajo faturuese rritje të tjera etj. Të cilat vendin për ditën e xhepit e konsumatorit. Pra ne kërkojmë që të ketë një transparencë së paku nga viti 92 deri në vitin 2021, të gjitha bashkitë e vendit, të gjithë ish 464 komunët e vendit para dashë administrative, të cilat menaxhojnë ujë, menaxhojnë financë, menaxhojnë çdo gjë, auditi, kontrolli i lartë shtetit, të futen në themel për donacionet, ku ka shkuar financat dhe ku ka shkuar taksat e qytetarëve shqiptarë për menaxhimin e kësaj situate, ku edhe sot nga 2021 ne kemi problem në mungesë të ujit pishëm, siçinjet një të ujit pishëm, e shpekulim dhe të tatë politikës një një. Premtime elektorale, fitohen votat me premtime ujë akoma. Zoti Kraja? Qiko, kam përshmëri që duhet jemi sinqertë. Problematika ujit është një problematikë realisht që është jetike, sepse tashmë si dikur në qovë se mba një mënd, dherë në vitet 2005, ishte problem energji elektrike, duhet bërë një investim madhor, ndodhi dhe sot në Shqipëri energji elektrike nuk është për problem, veçanti fal investimeve strategjike në vitet 2005-2009, besoj të gjithë shqiptarët janë dëshmitarë. Që po, kemi një problematikë me ujin,
po ka nevoj për të bërë një qasje strategjike, investime madhore, ashtu që bën me sektorin e rrugëve. Problematika që ndron tek mungesa transparencës dhe mungesa vizionit. Shumë që ose marrin përsëri shumë në Bashkinë e Tiranës, premtimi ishte bërë që brenda 5 viteve të para do të kishte rreth 24 orë ujë Tirana. Sot jemi shumë larg këtij niveli. Uji ende papishëm, pra cilësia nuk është aty. 1/3 i përsërisë, 1/3 e prodhimit vetëm faturohet, pra kemi çdo 3 litra dy humbi rrugës, nuk faturohen. Pra ka problematika shumë me menaxhimin e parë se çka në torritjet e rrallës. Dhe unë e shoh dhe për qytetarin tani në fund. Shikoni, po flasim aktualisht për krizën e plerave. Është diçka një shërbim i bashkisë. Aty po rriten taksat, tarifat vendore. U fut tani çmimi i ujit, u rrit transporti publik, e kemi dëgjuar, jemi të gjithë dëshmitarë që flet përsëri për rritjen e rrallës. Ishte bileta 200 lekë, kur 300 lekë që mund të bëjë një tarifë, një abonë e re me një rrjet të ri. Pra, problematika vetvete cila është taksat që po rriten në mënyrë konstante në çdo element të shërbimeve publike për qytetarët. Nëse një familje shqiptare do të paguajë 20 mijë lekë në muaj për ujin, shtoj këtu taksat vendore për pastrimin, energjinë elektrike, fasha mbrojtëse 300 kW që dini është hequr ka kohë tashmë, ne mund të flasim për rreth 50.000 base për familje që mund të jenë pak më me tarra deri në 100 mijë lekë në muaj vetëm shërbimet, nuk fusto taksat shërbimet shoqërore, tatim fitimin, dividendet e tjetë, gjëgjë, pra taksat që të kanë bërë për ardhurat. Tu flas vetëm për taksa për shërbimet nga shteti. Imaginoni për një familje shqiptare të pagojë deri në 100 mijë lekë marrë së bashku këto shërbime, është shumë, është shumë. Dhe kjo është problematika, domethënë që jemi në një realitet fatkeqësisht që qytetari po nuk duhet të përdor termin vivet, më duket e rëndë, sepse fundi taksat duhen paguar, janë shërbime që ne i marrim. Po mbi gjitha qytetari po abuzohet. Mm-hmm. Të abuzohet do të thosh të paguash më shumë për një shërbim i cili vlen më pak, i cili nuk ka standardet që kërkojnë qytetarët, sigurinë, po dhe kozjatin, e tham, uji nuk është 24 orë, pse unë duhet të paguaj një tarifë kaq të shtrenjtë, por fillimisht nuk garantohet. Dhe në qoftë se vazhdojmë me fjalën e zotërisë, është një projekt tjetër në Durrës, një donator europian i cili sapo ka fjuar një projekt madhor për ujësiellsin e Durrësit, miliona euro aty, e Berzhi ka dhënë një kredi e miliona euro sërish për Bashkinë e Tiranës, në Pogradec ka patur një projekt nga KFV Gjermane për disa kohësh në Shkodër, anë mban vetë ka projekte nga ndryshmet, investime sporadike, pa përmendur këtu dhe fondet europiane, të cilat janë aty, mjafton thjesht që të ketë një aplikim, mjafton të ketë një mirë qeverisë nga bashkitë në mënyrë që të përfitojnë për këto grante europiane. Fatkeqësisht, abuzimi që përmenda pak më parë, është jatini i veri që e pamundson, bashkinë që të kërkojë bashkitë anë marrë vendit, që të kërkojë fonde alternative dhe të përfundojë trokasë në një tender në derën e taksa paguzve. Shko zoti Akile, nëse ju kujtohet herën e fundit që jemi takuar në këtë studio, ka qenë në lidhje me marrjen e 50 milionëve nga Bashkia e Tiranës për ato projektin që do të bëjnë në Tiranë. Sigurisht, edhe kjo është një shifër që i shtohet, do të shtohet në të ardhmen e afër ndoshta e xhepit të konsumatorëve. Pyetja ime është shtuar. Tani çfarë po ndodh me procedurën e projekteve apo procedurën normale që duhet të ndjekin, rrugën që duhet të ndjekin projektet? Domethënë duke filluar nga projektet që nuk bazohen në një studim paraprak ose të paktën ne nuk e disponojmë studimin paraprak, projektet të cilat bëhen pa u pyetur apo pa u këshilluar siç duhet me grupet e interesit, sigurisht projekte pa një faturë financiare të detajuar të marra vendime unilaterale dhe sigurisht taksative. Çfarë po ndodh me procedurën? Ne duhet jemi përballë faktit të kryer që duhet të paguajmë nëse pa shmangshmërisht dhe pa asnjë lloj të drejtë apelimi dhe informacioni çdo lloj projekti miliarder të bashkisë apo të pushtetit qendror, çfarë po ndodh me këtë situatë? Ju po bëni një pyetje teknike, por në fakt është pamundur për ju përgjigjur teknikisht sepse kur i sistemi është le ta quajmë në rrafshin fiskal, në rrafshin e paguzve, në drejtim të abuzimit drejt qytetarëve, përgjigje nuk mund të jetë teknike. Vetëm incineratori, pra gjithë politika, le ta quajmë me bashkive vendore, është në fund menaxhimi i plerave, kushton 450 milion euro. Këtu po flasim për 2 miliardë euro tjera për buxhetin e ujit, 200 milion euro në vit. Nëse fuzin projektin e transportit që u situat për 50 milion të tjera, janë qindra miliona euro të cilat buxhetet e bashkive. Kur bashkitë zgjidhen me 5% pjesëmarrje në vitin 2019, kur janë mbi 10-15 bashki të cilat nuk kanë fare kryetar bashkie, kur gjithë sistemi bashkive menaxhohet nga
në mënyrë piramidale nga pushteti ekzekutiv, ju e pas skemën para disa ditësh ku kryeministri i thiri bashkitë për të dhënë llogari, edhe pse është i pushteti ndar, unë me keqardhje them, flas këtu as pak politikisht, flas në rrafshin e një qytetari që paguan taksa, po nuk mund të ketë mirë menaxhim, nuk mund të ketë llogaridhënie, nuk mund të ketë transparencë menaxheriale. Kështu që problemi që ndron për familjen shqiptare, çifti familjar, problemi që ndron edhe për bizneset shqiptare, të cilat kanë taksa ndër më të lartat në Ballkan, ë, duhet të thonë ripërsëritur që këto shërbime, uji, pastrimi, dritat, i shtohen taksave tashmë ekzistuese dhe asnjë nga bizneset e vogël në veçanti. Pra, në tërsi, ju më bëni pyetje teknike për procedurat, dëshiroj me Leonin të përgjigjem duke thënë që kur sistemi është i ndërtuar në një formë që nuk e mbështet llogaridhënien, nuk e mbështet transparencën fiskale, transparencën demokratike, me keqardhje po duhet të jemi dëshmitar të projekteve të tilla madhore, të cilat prekin qindra milion euro nga xhepat qytetarëve. Dhe siç e tham, duhet ta ripërsërisim, flasim për rreth, pse jo, mund të shkojë deri në 20.000 lekë për familje, tarifa e ujit, që i shtohet tarifës së pastrimit. 20.000 lekë të vjetra. Të vjetra, okay. 20.000 lekë të vjetra, qytetarët mund ta kuptojnë paraqesht. Shtohen një seri tarifash, pa folur për parkimin, shikoni transportin publik, transportin privat, parkimin, gjithë diçka, pra jetesa po bëhet më shtrenjtë. Gjitha këto të paktën që janë të deklaruara edhe i mirë kuptojmë, po ka dhe taksa të fshehta siç janë gjobat e parkimit nga ana e Bashkisë Tiranës. Megjithatë, zoti Stafa, një pyetje duke qëndruar në vazhdim e diskutimit të Dorit dhe të zotit Kraja. Çështja është, e zëm vendimet janë arbitrare dhe merren. Ne si qytetar, si reagojmë? Ne si qytetar, si rezistojmë? Është pyetja. Dhe sigurisht më pas zoti Kraja nëse do ti bashkëngjitet pyetjes. Tava? Po tashmë format e sistemit të rezistencës, format e protestës, format e braktisjes, format e tjera. Bojkotit ndoshta? Tashmë fjalë janë thjesht vetëm organizimin nëpërmjet organizatave ato ku mund të bëjnë pjesë, organizimin në komunitet aty tek administratori pallatit, organizimi pranë jashtëve administrative dhe organizimi i protestës së tyre pranë këshillave bashkiake vazhdim një. E kuptoj. Ato janë parlamentet dhe ato janë pra me pak fjalë krimi i celulave të konsumatorve të inatosur dhe të vjedhur, pak a shumë. Celulave lokale. Konsumatori inatosur. Ta vënë emrin grupit Guerilla Fatura? Përgjithësi emrin grupit Guerilla Fatura. Dhe transparencë e pushtet lokal, transparencë e këshillit bashkiak, për të ftuar në mbledhje të hapur, për të marrë mendimet e tyre, për të dëgjuar problemet e tyre. A mos ndoshta do na duhet të presim zgjedhjet e ardhshme lokale që të kemi kryetar legjitim bashkie ndaj cilëve të protestojmë, se ndoshta njerëzve edhe nuk ju protestohet ndaj komisionin e Venecias në tetor një herë, pastaj është. Jo, e ka thënë ndoshta qytetarëve nuk ju protestohet ndaj këtyre njerëzve që janë të zgjedhur në thonjë zë se e dinë që janë të emëruar aty. Ne thamë që kemi një situatë, një histori fatkeqe që 30 vjeçare akumuluar të krijuar pra kjo situatë, dhe kjo situatë nuk mund zgjidhet as me një muaj, me dy muaj apo tre muaj. Plani strategjik për të përmirësuar sistemin e në furnizim ujit pishëm për një sekatorë dhe gjithësin e ujit, nuk duhet të shkakohet të konsumatorit, të konsumatorit thjesht, aq më tepër, pas me zhvilluar të gjitha kategoritë e konsumatorëve në bazë të datave që marrin për familje. Pra ne themi që duhet përmirësuar sistemi, duhet është domosdoshmëri që konsumatorit të pjekë një sekator, është domosdoshmëri që të marrë një ujë sipësor të shëndetshëm, ama është domosdoshmëri që të dëgjohet konsumatorit, të thirrë konsumatorit, të balancohet me situatën dhe të kategorizohet edhe çmimi mos jetë një fjalë një çmim i vendosur nga ato të cilët e komandojnë dhe menaxhojnë, po të dëgjohet gjatë tyre të shihet situata financiare të ardhit ekonomike, shkalla inflacion dhe të tjera problemet që lidhen me konsumatorin, pastaj fjalë të bile të kategorizohet dhe të merret një çmim i rrezikshëm që ka mundësi dhe konsumatori sot në fjalë aktualisht të paguajë. E kuptoj. Zoti Kraja? Tash do të jem shumë i sinqert. Do të paguajmë gjithmonë e më shtrenjtë, pavarësisht krahut politik që do të ketë qeveria apo bashkia në 5-10 vjeçarë të ardhshëm. Uji është një mirë e cila duket që është e poshtme, pra që parimisht ti fut një tub në një mal, po themi dhe duhet të kesh ujë. Jo. Uji është një pasuri e cila bëhet gjithmonë më e rrallë. Ngrohja klimatike, abuzimet janë reale. Pra duhet të jemi realist, të mos bëjmë politik, çmimi i ujit do të vijë gjithmonë duke u rritur. Cilat do qoftë apo qeveri. Këtë domethënë do të bënim realisht populizëm. Problematika që ndron mënyra si rritet çmimi,
transparenca abuzive. E cilësia e shërbimit sigurisht. Absolutisht, kjo është thelbi. Dhe nëse ne flasim për ujësirë se kanalizime të cilat bëhen djepe funksimesh militanteske. Nëse ne flasim për procedura tenderimi korruptive. Nëse ne flasim për sisteme të cilat bëhen nga jo ekspert, por vetëm me qëllim për të kapur tenderin e rrahës etj etj, ky është i problem keq menaxhimi. Tarifa që mund të shkojë e ujë deri në 20.000 lekë për familje është abuzuese. Po, ka nevojë për përmirësim shërbimi, por së pari ka nevojë për një menaxhim të mirë. Kështu që besoj që qytetarët duhet të fillojnë të mësohen mbase me këtë realitet, fatikisht duhet ta themi, qytetësa po bëhet gjithmonë më shtrenjtë në Shqipëri për arsye të keq menaxhimit, për arsye të keq menaxhimit do të arrijë përsërisë. Dhe nga ana tjetër po prishmërit tona janë për më shumë cilësi, më shumë standarde dhe megjithatë për më shumë llogaridhënie. Unë nuk do të rresh së përsërituri, këto janë disa teknike, por në thelb kemi të bëjmë për sistemin dhe momentin kur pushteti vendor, bashkitë nuk janë të ndërtuara me një sistem demokratik ku qytetarët janë ata që e kanë realisht pushtetin nëpërmjet votës, bisedat më pas janë realisht arbitrare, është çfarë ti tek aty të kryetarit bashkisë për mënyrën si u shpreha, por ai kryetar çfarë ketë në mendje ajo të ndodh, nuk i do t'ia bllogari ai. Mos e drejt, mos e drejt. Ndoshta do na duhet ta mbyllim me frazën që do paguajmë pashmangshmërisht gjithmonë më shtrenjt. Le të shpresojmë atëherë të paktën që të indeksohet kjo dhe me do të paguhemi gjithmonë e më absolutisht. Zoti Kraja, zoti Stafe, faleminderit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Ditën e mbarë.